Boksi nuk është nivelin e duhur. Cilat jenë ashtë ato sugjerimet e tua? Mas pare, boksi o duft me pas lig, që shka qenë në te Shugoslavin. O duft me pas një lig, e cila ja mundësën me pas, do më thonë, kvaliteti me qenë maj nalt. Me pas, do më thonë, bokser nivelit mat lartë, edhe mat tepër. Mirë po, liga pa të fillu e mas luft e krejna këtyë, fillum ligën, mirë po, shpetu prish, se nuk funksionoj, nuk funksionoj, u bënën do padrejtsina, u bënën do shregullime, do me thonë, jo, nive, do me thonë, reale, jo, sinqerta, edhe fillu e më shregullu situatë, edhe ashtu që u ndërprej. Liga edhe ta shtosht një bon turnire ndërkomtare dhe shka aktivitete nivellit turnirës. A i përcjeli ende? Apo, po i përcjeli, apo i përcjeli, po i përcjeli. I përcjeli, mirë po nuk është ai entuziazmi, kvalitet, nuk është ai kvalitet që kum desht one, që kum pas dëshirën me konë. Nuk është ai kvalitet. Nuk është ai vullnet. Nuk është ai vullnet.